Tradita e notit në Pogradec ka nisur qysh herët, pas një shkëputje e gati 30 vjeçare. Duket se kjo tradit po rikthehet në qytetin liqenor, ku rekordmeni i notit Sotiraj Qiftica dhe kampioni Vladimir Mato vullnetarisht kanë ngritur një pishin të hapur, ku përgatisin fëmijë të grupmoshave të ndryshme me qëllim formimin e një ekipi. Që një fatkeqësi për qytetin tonë që nuk ushtron sportin e notit. Ta që me këtë iniciativën tonë, edhe me qendrën multifunksionale të bashkisë, ne kemi vënë në dispozicion të marrim fëmijët për të mësuar. Edhe fëmijët janë përgjigjur. Bilës unë akoma them që prindërit dhe fëmijët duhet të vinë akoma këtu që të ushtrojnë notin. Se sporti notin është një sport i shkëlqyer, që të vjen në funksion të gjitha qelizat e trupit. Kemi ngritur, improvizuar një ambient notimi ti përshtatemi sa më afër pishinave, kemi ngritur korsit dhe pjesët e kthesave që notarët ambientohen me kthesat, korsit, startet edhe kthesat dhe shpresojmë që të ngrejmë diçka të mirë. Ne kemi pothuajse tre grupe në tim, ndarë në tre instruktorë të ndryshëm, në grupi fillestar, pak më i përparuar dhe grupi i notimit që garojnë në bëgarat kombëtare. Të shumtë janë të rinjt dhe fëmijët jo vetëm nga qyteti i Pogradecit, por edhe nga Tirana, që janë përfshirë në trajnimet e notit, të cilët tregojnë arsyet pse kanë zgjedhur këtë sport. Noti është shumë qef, është një mënyrë e bukur për të kaluar kohën dhe mëngjeset e nxehta të verës, kur nuk kemi mundësi të dalim me shokët. Në fillim doja ta mësoja thjesht për të kaluar kohën, një mënyrë e bukur për të kaluar kohën, mos të rindejtur në shtëpi, po tani sikur na është krijuar pasioni. Më pëlqen shumë të notoj, un kam filluar të notoj që 6 vjeç, më kanë shtyrë dhe prindrit, sepse më pëlqen shumë se ndoshta ndonjëherë i mbytet ndonjëherë dhe un i ke ndihmoj. Un kam ardhur nga Tirana dhe kam ardhur këtu te Pogradec për të pushuar. Kam filluar që 7 vjeç për notën, sepse është një kurs shumë i bukur. Këtë vit pritet të mbahet në Pogradec për të disatin vit radhazi maratona e notit, ku pjesëmarrësit do të jenë nga e gjithë Shqipëria.